Qindra Demokratë të Lezhës festuan 32 vjetorin e themelimit, ku morën pjesë deputet dhe drejtues të lartë të Partisë Demokratike. Sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka, para demokratëve, u shpreh se fitoria e bashkisë në Lezhë do të pasohet edhe nga fitoria e zgjedhjeve parlamentare dhe ardhja e demokratëve në pushtet. Më shumë se kur, më vital se kur, dhe më të aftë se kur për të kapur atë që pritet pushtetin dhe për të rikthyer edhe herë bashkinë sot dhe nesër qeverisje, Lezhës dhe lezhanëve, qytetarëve të Lezhës. Kandidati Partisë Demokratike për kryetar bashkie në Lezhë, Pashk Gjoni, u shprej sigurt për fitoren e bashkisë në 14 maj. Dhe dhe sot kam besim, dhe firin e sinqer për çdo demokrat që të bashkohet për të shpëtuar Lezhën dhe në mbar vendin nga kjo klik. Të pranishëm në ditëlindjen e Partisë Demokratike në Lezhë ishin edhe deputetët Elda Hoti dhe Lindita Metaliaj, të cilat u shprehën se demokratët janë të bashkuar. Urimi im në këtë ditë feste është padyshim fitoria doktor Pashku, është largimi sa më parë i kësaj keqeverisje. Besa besa, si që ka hije, bes linjës Lezhës, të lëmë pas hatëmbetje dhe mërit e vogla, pasi ajo që farë në bashko, është disa e më e madhe se ajo që farë në ndarë me njëri tjetëri. Në festën e Partisë Demokratike në Lezhë, morën pjesë edhe figura dhe ishte themelues të kësaj force politike në këtë qytet.